Jemi kthyer dhe tani është një personazh që ti e ke shumë qef. Unë e kam shumë shok, e kam Xhan, e vlerësoj, na ka bërë krenar shpeshherë. Po. Kështu që jemi në lidhje me ish futbollistin e Kombëtares son Altin Lala. Lala. Mirëmbrëma. Altini, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Altini mi live. Jemi live sot Arditi. Është një patut që ta shpjegojmë një herë tjetër. Po ti ku e di që nuk e di? Ai e di shumë mirë. Dakor, dakor. Bani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Lala. Si e shikon këtë kontare? E kalojnë grupin apo se kalojnë? Mos ta bëj analizë teknike. Ja, analizë teknike nuk mund të bëj tash një vit e gjys, po. Shpresojmë, kemi ende shanse, por nuk e di, ju e keni parë dhe ndeshme Italinë, Spanja me Italinë, Spanja është një ekip jashtëzakonisht i fortë. Mu duk paka shumë paralelizëm ndeshën Shqipëri-Itali. A shtuna është dukur të gjithëve? Kështu që s'keni gabuar, kemi të njëjtën mendim gjithë. Prap janë shanset aty. Po gjithsesi, një Spanjë më e relaksuar, se diskutuam dhe dje, do të diskutojmë prap sot, dhe në fakt do shikojmë edhe pozicionimet, më fal, e vendeve treta pas pak. Se si renditemi, vazhdojmë të jemi dytët neve pas Slovenisë? Po vazhdojmë të jemi dytët pas Slovenisë. Ndërkohë që një Spanjë më e relaksuar, na jep shanse më shumë, apo s'ka të bëj fare? Unë shpresoj që trajneri i Spanjës t'i lejë të dy sulmuesit e krave, që janë dy çuna tri, të cilët janë jashtëzakonisht të rrezikshëm, njëri 16, tjetri duhet 20, ata janë me vërtet lojtarë të jashtëzakonshëm që i krijojnë shumë probleme. Atë 16-vjeçari mjafton ta dënoj që të bëj detyrat. Ka probleme të bëj detyrat, nuk do luar sot. Kjo është një ide e mirë, kështu që do të më marr atë mësuesin e vet në Spanjë ose profesorin. Ëh, mund të shoh. Po thjesht është prap dhe ata janë edhe po themi dhe lojtarët rezervë që kanë janë jashtëzakonisht fort edhe unë mendoj që ata nuk do ta lënë të lirojnë lojën fare, po ne mund të kemi shanse më të mëdha, marrim pikë, ndoshta edhe me 2 pikë mund dalim, nuk i diet. Si do luaj edhe Italia dhe Kroacia, kështu që shpresojmë. Po ta shikojmë pastaj në tërsi, para se të fillonte kampionati, ishte grupi i vdekjes, kur i thonin gjithë opinioni i futbollit europian, e vlerësoj si grupin më të vështirë, dhe ne patëm shansin, dje që mund të afitonim dhe lojën. Që pjesën e parë, patëm edhe shanse, po të kishe kalu, ose të kishe shënu dhe Aslani me një rast shumë të artë, ndoshta mund të kishim edhe më të letë fitonim pjesën e dytë, por vajta shu si që vajti në fund fare, morëm pikën edhe dhe të jemi krenar. Unë jam për vete krenar për këtë kontare, dhe pavarësi se ne kemi gjithmonë disa kritika ndë njerë, ose në lojë me Italinë që të tishë më të guximshëm, si që lujtëm dhe nga minutën parë me Kroacinë, po më besoj që kemi bërë shumë mirë dhe kam bërë shqiptarë gjithë botën anë në banë, po themi, krenar dhe i kam dhënë dhe shumë kënaqësi. Unë kam qenë këtë dy janë deshit dhe ndeshje parë, sidomos ke goli që u bë, ju keni qenë një pjesë e juve, ndoshta në stadium, me që ka parë në rrjetet sociale, ishte diçka fantastike. Unë kam luajtur këtë stadium me 80.000 tifozë Dortmundit edhe nuk kanë bërtit ai shumë sa që bërtitin tifozë shqiptarë, kështu që edhe në për media, çdo gjë është shumë pozitive për tifozët tanë dhe për ekipin tonë, kështu që na bënd të jemi krenarë dhe na bënd të bëjmë i gjithë bashkë, kështu që le të themi që kemi një shans politike edhe jemi të gjithë bash pa ngjyra të tjera, si të thotë. Jo, Lala, ndjes. Në 2016 ne mbas ndeshjeve të para kishim 0 pik, kishim psuar 2 humbje, një me Francën, me Zvicrën, te treta fituam, kjo është e parëndësishme. Këtë radhe, edhe pse kemi vetëm 1 pik, nuk kemi humbur ndeshjen e dytë dhe matematikisht luajmë ende për të kualifikuar si një nga 4 të tretat më të mira. E tha Albani pak më herët, do e bisedojmë edhe më vonë në studio. A ndikon kjo në mendësinë e lojtarit si karikim edhe më shumë për te tifozëve, për te të bërtiturave, për te suportit, kur hynë në fush edhe kundër një Spanje që mund t'i edhe frikshme? Pa tjetër që po. Ku shynë në fush edhe nuk është i karikum, atëre e i s'kap se duj futbol, është me vërte. Nuk ka nevoja strajnjerë, thotë asë i gjë. Ne jemi shera dytë që marim pjesë me një kampionat europian, me një eveniment t'il dhe në Gjermani, dhe me kaj shumë tifos, me kaj shumë vëmëndi, gjdo njeri e mdjen, edhe presionin faktikisht është, dhe të shodhë me nga në tjetë, është dhe presionin madhë. Për ata djemë që duan të arrisin diqka, bëndë diqka t'ja zakonçme,
Them se po, për motivim s'ka nevojë asnjëri. Deri nga shoferi autobusi deri ke tosi që që bled topat po. Bled topat ose. Kështu që kjo s'do të problem. Shpresoj që kemi ditë mirë, kemi edhe ndoshta edhe fat duhet. Na duhet fat, na duhet edhe fat patjetër përveç. Ju falenderojm shumë që ishe në këtë orë të vonë të natës me ne. Shumë faleminderit për këtë intervistë. Edhe për këtë lidhje fal që jemi live, Ju vizitoj. Edhe në studio patjetër, kampionatin, të presim. Në studio kampionatin. Gjithsesi, do ishte mirë të bënim lidhje Skype nëse ke arsye se do jetë Shqipëria akoma në kampionat. Do të vazhdoj Europiani, kështu që Merë kur dush, merë kur dush, jam i dashur. Faleminderit. Faleminderit.